klubi sportiv Karting SAS nga Shiroka e Suarekës është i vetmi klub në rajon që gjithë dashamirëve të veturave Karting u ofron ambientin e posaçëm për vozitjen e këtyre veturave. Ambienti është i mbyllur, i sigurt dhe i pajisur me të gjitha pajisjet që i kërkon kjo veprimtari. Karting SAS po ashtu ka ambientin e jashtëm për paintball. Gjithë adhuruesit e luftës me plumba me ngjyrë mund të vinë këtu dhe të ndjejnë ethët e luftës, por pa rrezikun e lëndimit fizik. Në këtë klub mund të vini të luani biliardo dhe shërbeni me pije në bar kafën e klubit. SAS Klub organizon dhe gara në karting dhe paintball. Bëu pjesë SAS Karting Paintball Klub.